Të ndëruar shikues, ashtu si që paralajmëroj Mirjeta, mysafiri i sotëm në Fakt Plus, është Shefqet Dibrani, antar i LDK-s në Zvicër. Me zotin Dibrani do të flasim për kontestimin që po i bëhet atij, sekretari i kësaj dege në Zvicër nga ana e partisë të qendrës në Prishtinë. Mirë se vini, zotin Dibrani. Mirë se gjej, faleminderit për ftesën. Jeni zgjedhur kryetari kësaj dege vitin e kaluar, mirë po ju mohohet kjo e drejt, me pretekstin se gjatë zgjedhjes, procesit zgjedhor ka pasur parregullsi. Sa qëndron kjo? Vërtet, kjo është një absurditet që ndodhë mrena LDK-s, sidomos vitin e fundit, sepse procesit zgjedhor në dege në Zvicër, si që kom theksu edhe më parë, ka qenë absolutikisht i rregullt. A i mund dëshmojt edhe me filmimet, sistemi procesi i votimit dhe procesi i numrimit ka qenë inqizuar dhe jandon sekuenca dikun 15 minuta me pasi si ka shkuar. Ka qenë një proces absolutisht i rregullt me vëti fshehtë, 4 kandidat kem qenë për antarët kryesisë dhe në raundin e dytë unë kom fituar për balë kunder kandidatit të. Po, pse po kontestoni nga LDK këtu në Prishtinë? Po, sigurisht, si që jenë pozgjedhet që jenë o shkelë procesi zgjedhorës, sidomos procesit demokratik, demokracia në branshme që ka qenë për vite të rëmë branda LDK-s, që kryetari i degës dhe kryetari i partisë zgjedhet absolutikisht me votat fshehta, si që jeni të informuar, ka qenë në për Kosovë pëthu si gjithë kona zgjedhe me aklimacian dhe pa një votim pa kunder kandidat. Ne kemi zbatu një regull tjilë. Do shta vetë unë kam qenë si autor librash, si gazetar, publicik, kritikus, i ashpërt, i deformive në branshme LDK-së, dhe kur ishte gjallë presidenti Rogova, jo vetëm tash vitët të funit, natyrisht kur tendencat negative u koncentru në branda lidhës demokratike në këtu në Prishtinë, unë kom qenë një kritikus i ashpër, madje dhe me libra, dhe për fat keqë, thamë, ai liber ka rezultuar shumë i sakt, një prognoz shumë e sakt e cila është bëtu para 5 vjetë. Pro, po thoni që zoti Mustafa po ju hakmerët për ndë një... Absolutikisht, nëse zoti Isa Mustafa skara, ta zonë dheri në atë nivel mu hakmer, njerëzit për rëthi që më ka njofë shumë mirë, më ka njofë të personalisht zoti Isa Mustafa, është një hakmarë klasike, e cila mund një gjinë në gjullë vetëm sistemet totalitare për nga të cilat vjenë edhe vetë kryetari i LDK-s. Po, që ka përmbana e liber, zote Dibrani? Ajmanë, thjeshtë mesaje përësise për shkatrusit e LDK-s, për grupet, për klanet, të cilat nisin mu koncentru në LDK me njëherë pas vdekjes të Ibrahim Rugovës, në kohën e Fatmir Sediut, dhe vjetin mirat shpartalimin e parë dhe thirën ose ftesi që i bëti Isa Mustafa me grupin e ti për më ardhë si antar i LDK-s duke privilegjuar pa qenë fare antar i LDK-s. Ajo është zgjedhë dhe kryetari i Prishtinë dhe këshilltari Fatmir Sediu pa qenë antar i partisë. Duke pasë rjetin e shtrirë në për sistemin administrativ të Kosovës, sigurisht Isa Mustafa arriti në njërë metodat e nëntokës të identifikohet si shpëtimtari i LDK-s me ato deklaratet e ti kunder LDK-s, me reformat që do t'i bënë mbrana LDK-s, me zhvillimin ekonomik që do t'i bënë Kosovës, dhe asnjën nga këto nuk kanë ndodhur, përveç që arriti me bo LDK-n në këtë gjendje ku është dhe pateric të partijës demokratike të Kosovës. Kush janë fajtorët dhe të Dibrani, me saksisht me emra të cilët e kanë shpërë, qësi që po thonë një kanë shëndëruar LDK-në pateris të PDK-s? Absolutikisht, që jenë si mbas deklerata televizive, dhe Isa Mustafa, Ismet Beqiri, involvohen nën kryetar të Agim Veliu, Lutfi Haziri, Haki Rugova, dhe këta jenë përqeqësit kryesor, a i kupula kampanjes mbrena LDK-s, cilët edhe nivellin akademik, nivellin intelektual, nivellin e vlerës, e ndërgjegje, në perspektive kanë shua mbrena LDK-s, dhe kam jetë në nivell mendjes fshatareske dhe të rurale me fakultetit që i kanë kry ka 20 vjetë. Po, i ka ndo një pjesë fajtë të ishë kryetari kësaj partije, zoti Fatmir Sediu? Natyrisht, kjo degradim është njësë në periudhën e ti. Unë e kom kritiku ashpër, drejt për drejt, unë kom pasë me, kom besu të ajë, kom njofë si sekretar të partijë shumë të vyëshëm, po më ardhen në kryetari LDK-s dhe presidenti Kosovës e ambicjet e ti u zgjeruan dhe unë e komajt një rubrik gjërë e cila të shkrimi jenë përmreda në libri në 11 minuta para orës 00 ku kërkaj reforma në branshme LDK-s duke për sugjeru se Fatmir Sediu nuk o personalitet që më nëmban dy shalqin një dorë, ashtu si që i ka mbajtur presidente
i ndjerë Ibrahim Rugova, se imazhi i tij ka qenë shumë i fuqishëm dhe ka qenë shumë ndikime shumë të vogla për rrethi, sa do që sistemi i mbrëmshëm edhe në kohën e Ibrahim Rugovës ka qenë vërtet totalisht jashtë funksionin një koncepti partisë demokratike, një partije demokratike është fjala. Po, të zotit Ibrahim tash me disa detin në Kosovë, keni kërkuar nga organet e partisë për ndonjë takim eventual? Këtë, jo vetëm kësaj radhe, po, unë e këmë bëha dhe letrën publike që e drejtoj kryesisë, ndërsa letrën që e drejtoj kryetarit, për shkak disa ingerenca që jenë edhe nivelin privat, unë nuk e bëj publike, ruaj pak një etikë, me të vetë me gjo që ka mundësi zgjede probleme, se është shumë i thjeshtë, shumë i kalaj që më zgjedhë, s'ka pas nevoj lidhe demokratike për mes mjetet informimit komunikon me antarët e vetë në përëndim. Aqë ma pak me mua, i cilë, kur ka marrë para kuvendit, para ende pa u shpallë e pa vleshme ka marrë, kom kërkua ta keme zotin me kryetarin, ose nëse aje, ashtu dhe kësue, në qërëshorin e vitit kaluar, nëse aje është i zërë me komisionin për ka cili merët me shqyrtimet të rrëth par regullësive që pas kanë qenë. Unë ende, së dhe kësaj dite nuk kanë qenë informuar. Jënë dykon bi 27, ashtë sigurisht kam rritë 30 letra që i drejtojnë ose kryetarit, ose kryesist, ose komisione për takime, për mjë sëqarua, dhe një vetë në afruet materiali kontestuës, dhe na nëse ke material, i këshu ma frue, dhe ka qenë shumë i pavora i komisioni për vlerësim, asë një gjykotë se bëndë gjykimin kërësisht drejt, dhe këshë marë shfar dhe vendime me kërë marë, sigurisht na ishëm pajtuë me një vlerësim tjilë, dhe i këshëm këthyë procesin ndegjën e lidukës në Zvicër, pavarësisht rregullësive absolute në pikën zero, dhe i zgjet një komprimes. Madje, unë s'kom qenë i përgatitur për këtë sfida, për këtë lufta, kur kom bërëtur se kom punë me kryetarë, me kryeministë, me një kampanje shumë të rrezikshme dhe shumë të vështirë, unë për 3 muaj ditë s'kom bë hapa konkret mbrojtje dinitetit procesit zgjedhor Zvicër, duke menduar se po ulëm dhe pi improvizojmë një kuvend punës më tërheqë në kështu mënyrë. Ai ka hapur lidhje me procesin zgjedhor në diasporë, pasi më herët ka deklaruar? Vetëm me deklarata. Jan përpjek dy kuvende më marë, njerin cërë që thuhet të zgjedh një Lulzi Maliqi me 20 vet, s'ka pas më shumë dhe plus mësafer që kanë qenë brenda. Një tjetër është moj në ndegjen e ish kryetarit i cili tash fatkeqësisht, për fatkeqësinë e tij pretendon se është kryetar, është moj me 7 antarë të familjes, me teze të zaka, si që thëtë një antarë i një kryesis dhe, me 12-13 mësafer. Për absolut nuk e mojnë. Në ndega cilja ka bëzhur më shumë për proces jetë regullë, thëtë konsideran se kryetari i në ndegës lidikës në solutën Ahmet Kosume e ka udhejsh dhege mje dhe s'ka nevoj për proces zgjedhore. Të thëtë jenë pikrisht aty grupe cilat kanë bo e kanë shandazhu kryesin qëndrore sëtë që nuk jenë dgashme me hini procesi zgjedhore. Këtu 14 nëndekë që kanë qenë pjesë e përqesë dhe që mështesin mua të thamë kushtimish kësisoj, jene jeme të gaqëm ju nështruaj një procesit regullë zgjedhore. Unë gjithë sese kom kërkuen në përgjithëm ledhe të kërësi zgjeruar që nështruaj në përqesit. Unë s'kam qenë sportist, po i duhe sportiste se prajnojnë humbjen e falsifikuar. Unë e kësha prajnojnë, mi nështru një përqesi zgjedhore dhe kër i kësha dit që 100% dhe të humbje, për arsye, vetëm manipulimet nuk jenë të mire sepse atë prodhojnë pakënaqësi dhe divergjensat të mërshme. Kryesia në Prishtinë nuk është në gjendje me i bëkti. Përveç degës së LDK-së në Zvicër, edhe ajo në Gjermani ka pothuaj se të njëjtën problem. Edhe atje kontestohet zgjedhja e Dënika Gërvaldës. Dënika Gërvaldës janë duke jo akmer, është edhe me dhimshme gjendja në raport me Dënikin, jo me degën në Gjermani, se proces zgjedhor është taj. Të Dënika është një familje, është një vojtë që ka kaluë sfidat e veta, po më duke të sigurirësht Isa Mustafa për hakmerës Dënika Gërvaldës, pikrisht për debatet e sajtë të fanshme, të pati kalushme me personalitetet e shqora të Serbisë, të asaj kohë me Gjingjiqen dhe disa të tjerë, të cilit Dënika Gërvaldës ka zhvesh, nuk i ka zhvesh qeveria përkoshme as Isa Mustafa, se kanë qenë shumë minor mu përbalë në atë kohë me politikën serbe, është Dënika Gërvaldës e zëdhonësja e lidhës demokratike, jo vetëm e degës Gjermanisë dhe koligjumit degve, po edhe gjithë Prishtines, si dhe mos e në mediat e në hapsirën Gjermana Fosë. Zoti Dibrani, sa mund të thirret LDK-ja aktuale në
rrugëvizën, pasi sa herë shkohet në zgjedhje, LDK-ja vazhdon të pretendoj se i ka rënjet në rrugëvizën dhe sa mund thirrët, si ju duket LDK-ja aktuale? Shumë pak. Vetëm me tri shkrujnë mund thunë që janë rrugëvizën, tjerët përfundojnë. Po thoni që ka humbur gjithë shka? Absolut ka humbur. O shkelur digniteti, o shkelur procesi zgjedhor, o shkelur vota me kunder kandidat, o shkelur dialogo, o shtua vulgarizme, ju e dini qëfar gjuhë e lëkojen të ka pas i Ibrahim Rugova, a i se gjuhë përverë se s'ka përdojë as vulgara, se gjuha vulgara është pjesë e debateve të lëdikës. Dhe kjo është e dhimshme. Absolut, më s'kemi gjatë të bëjmë e rrugëvizme. Pak në nëshur me kryeministin Mustafa, janë edhe disa deputet të kësaj partije të cilet nuk e kanë votuar atë për kryeminister, një numër i konsiderushëm, pra edhe 7 deputet, ka edhe dik të pak në nëshura me punën e kryeministit dhe kryetarit lëdikës. A keni menduar të ndërmerë një bashkarisht në një veprem në një që të unifikoni qëndrimit të juaja? Kanë qenë disa sfida, por nuk kam pas sukses. Unë mendej edhe në kohën atë materta që njife si kohë e rangovicizmit gosur, nuk ka qenë shëqëria shqiptare e kontroluar në kohën e internetit dhe digitalizimit ka shtë madhë. Jënë të kontroluar në atë mënyrë, janë interesat me interesat vendet punës, me shkarkime, emërime, shantaje dhe njerëzit së kur morali shqiptarit ose shqiptarve të Kosovë kur s'ka qenë në pikën ma tullë se sa që është satë. Gjithë këto skandale publike që ndodhen dhe qytetare ende heshtë, ende pretë, vërtit diçka është e pafalshme me shoqërinë tonë. Këto grupe që i përmende nuk janë ndërguar vendosur asaone, ta zonë, se unë e këmë kryu mjaftë, është një vjus asmane që është mbrenda, është rasi deputetit Bulliqi me anën ti profesionale, arriti me dëshmu vetën që LDK-ja ka kuadra të famshme, ka njerëz zot të cilët do t'i kishin drejtu këto procese ma mirë dhe nuk kur flasëm kështu për një parti e mira duhet njëse dykon. Na e kemi nivel Kosovë e kemi që ndjen shumë fështirë. Ju sigurisht jeni bo imun ndaj këtyne të zhvillimeve. Po unë që ishën nga prinë nga jashtë, vërtit diferencët janë shumë të noja dhe gjendja është shqetsuese, mështëme për masa tragjike dhe Kosova nuk ka mundësi as për integrime euroatlantike, as për një zhvillim, as për perspektiv një generate e cila po del me nota 9, 10, me diplomuar dhe po presin shpresin rrugve të Prishtinës ose rrugve qytetet tjera. Zëti Dibrani, LDK për herë parë, po udhëheqë me qeverinë e vendit, pas më shumë se 16 vite pas luftës, si e këni parë udhëheqën e qeverisë nga ona e kryeministit Mustafa? Unë ja këmë thëmë personalisht, këmë theksu edhe një media tjera, unë me ndoj që mandati kryeministit tisa Mustafa dhe tjetë kryeministit maj dëpë që e ka pasën në Kosovë pas luftës. Nuk është të reguë njëri i nivelli që fare s'pako edhe disa naiv kanë shpresu të Isa Mustafa në planin ekonomik, më s'las planin politik ose planin institucional, si po dhe heqe. Kusht përja pa mundësa ati që të jetë me fuqeshëm? Absolut pa aftësia ti. Absolut pa aftësia ti. Një kryeministër këshëltartë nuk ja imponën dhe kusht tjetër, po mund i zgjedh këshëlltar pak ma taftëse vetë. Nëse një personalitet politik dhe kjo është bombanie, udhëheqës sa tonë politik, këshëlltar i kanë ma dopt, pësaj si kur këndes, si kur kënuës me qëndru në bi i njërante që e rrëthojnë. Dhe natyrisht me njerës pavë për rrëth, nuk ka mundësi proceset me jetës për para. A i ka shaktuar probleme dhe të qëndrujt një koalicion me partin me të madhën vend për dëkën? Për natyrisht, jo të qëndrujt me partin, se po të kishe hi me programet qarta dhe me deklerata jo kontraverze, sigurisht popullësia nuk ishë gënyu dhe kishë prit pak ma shumë, po a i ka thonë gjithë shka më mbatë, po në koalicion me taj, a i Ismet Beqiri, dhere të Vlora Dumoshi, janë qarkullojnë se të në për internet, deklaratat e tyre, para koalicionet, dhe si u bund tash ma militant në dështimet e PDK-së ose qeveris para prake janë Isa Mustafa me njerës të vetë, se sa vetë PDK-ja që i ka bëhë disa skandale, si do mos me demarkacion gabime që jenë dëshmonë. Plasëm krejtë në fond për qeshën e demarkacionit dhe asociacionit, pikrisht të marveshje të nënshruar në gushtë në vitit kaluar, janë bërë pretekst për plaset në dha mes pozitës dhe opozitës. Sigurisht i këni parë skenat që kanë gjarë në kuvendin e Kosovës, protestat jashtë rrugës, si duhet veproj qeveria ka shikë tyre dy problemeve.
Qeveria o do është të zgjedh një problem, qeveria, sepse qeverinë u dheqi sa më sot, a zgjedh një problem të vogël të thjesht, me 15 minuta bisedë konkrete me dejek të ndjaspor. Dhe e jep një shambull dialogut në branshën, që se bën fare, po bën dialog për mashtrime. Dëni Gërvolla është prit për dejekës lëdykës në komisioni për zgjedhën në Kosovë, po ma asë një bisedë, asë një kontakt se kanë. Dhe do të të është një takim për selfie, për fotografi. Qeveria u do është këtë programe që jenë shumë dieshme dhe shumë të rëndësishme për të ardhmen e vendit me ekspert pavarëm për shoqërisë civile, ti diskuton në mënyrë publike dhe mos bën përpjekje për manipulim ose mashtrime siç u pa qartë. Edhe nga aeroplani shifet se qeveria ka qenë tejet e papregatitur, ka nënshkruar dokumente dhe është përpjek marrëveshje me aprovue marrëveshje të cilat nuk e ka ditë asha ka nënshkruar. Dhe gjithaj ekspert, gjithaj fjalë që u bë, vërtet është e dhëmshme. Kitë gabim, dështim absolut, qeverisë e shfrizoi jashtë zakonisht mirë për fatin e Kosovës e përdori opozita. Dhe shpëtoi qëta hektarë dhe gabimet që do të i hakmerëshin Kosovës. Unë nësë një rast nuk identifikohem me veprime politike dhe të rrugëve që i ka vetë vendosje parti tjera, po unë mujtë dëshmoj për dialog, nëse ka fulë, ndo njëherë kryeministri Kosovës dhe që është kryetari i LDK-s me opozitën do të bënd dialog konstruktiv me degën e Zvicës s'ka pas asë një formë. Dhe kjo dëshmon që një njeri si mundet më qenë konstruktiv kur ngushtohet rrethe edhe është destruktiv ndaj strukturat veta cilët në më pasisim asë me vendet punës e jo kemi barën fëtë. Vërtet, një politike mirëfelt, një struktur politike mirëfelt, i zgjedh problemet e vogla që si lënë sfarë me dalën media, që është shumë e dhimbshme pse ka dalën media, dhe duhet të ulëm edhe mas këtyne probleme, duhet të ulëm tavolinë, dhe unë e qëtash nëse më pranojnë, në këtë ditë, unë ju garantoj që ja u zgjedh problemet. Vesh duhet të data pak të tregojnë të reflektojnë në pozitivitet dhe gatishmëri. Faleminderit shumë zoti Librane që ishit në Fak Plus. Ishte kënaqësi për mua, ju falenderoj juve, shikuesit dhe gjithë qytetarët e Kosovës që i dua shumë. Faleminderit shumë.